Me pretekstin e luftës në lindje, prej javësh, qytetarët shqiptar janë ndeshur me çmime të larta, të zorshme për të përballuar nga ekonomitë e tyre, por shoqatat e mbrojtjes së konsumatorëve thonë se në tregje ka abuzime të mëdha. Ndjeshëm janë rritur edhe ato produkte që nuk importohen nga vendet në konflikt. Ka një rritje të madhe të produkteve që importohen nga vendet edhe në BE-s apo vendet e tjera që nuk janë pjesë e lindjes, pra e pikërisht e konfliktit. Po të themre orizin, sheqerin, ka një rritje shumë madhe të tyre të çmimeve. Në 6 grosisë janë ato që furnizojnë Shqipëri, në importojnë rreth 80% të produkte ushqimore në Shqipëri, të bënë ato marrëveshje të fshehtat pa dukshme, pa informacion, pa gjëra të konsumatorit, dhe vetosin çmim në aq sa ato shohin të arsyeshme duke përfituar nga situata, duke spekuluar mbi çmimin. Por përveç çmimeve, abuzime ka edhe me peshën. Bukën shqiptarët e blenë më shtrenjtë, por pesha ka mbetur e njëjtë. Nuk kemi asnjë standard për peshën, nuk ka qenë asnjëherë. Ne dikur gjithmonë e blini bukën 80 lekë dhe mendonim se është 800 gram. Sigurisht ajo nuk ka qenë 800, mund të qenë 700. Pra vjedhje me peshën, vjedhje me çmimin, do thotë një vjedhje dy herë, pra atë që është produkti kryesor në tavolinën shqiptare. Hasan Stafa, drejtori i Qendrës për mbrojtjen e konsumatorëve, thotë se për 40% të popullsisë çmimet janë të papërballueshme. Dhe shumica e tyre kanë filluar me lista, me pritje, duke marrë borxhe, duke marrë kreditë të vogla, thjesht për të përballuar, por situata nuk dihet sa zgjat. Prandaj duhet ndërhyrja e shtetit, prandaj duhet autoriteti konkurrencës. Granit Sokolaj, ekspert në këtë fushë, përveç apelit për më shumë kontroll nga institucionet, sugjeron uljen e TVSH-s për produktet bazë të shportës. Mund të kishte një iniciativë për rishikimin e TVSH-s për produktet e shportës, për ta bërë saqë ka rajonin, pak 6 apo 8% dhe jo 20%. Për të mbajtur nën kontroll çmimet që rriten dita ditës, qeveria ka ngritur dy borde, të cilat përveç propagandës duket se nuk ndihmojnë në lehtësimin e situatës.